Jemi rikthyer dhe mjeku alternativ shumë i dashur për ne dhe për publikun, jam shumë e sigurt, është me ne në studio. Hysni Dangshi, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, shumë kënaqësi të kemi. Faleminderit për ftesën. Po këtë herë për çka ke ardhur ti, un jam me këtë temë totalisht me sy vesh mendje e dedikuar për ta zgjuar me bluzë dhe djalë. Pra. Po. Ti shkoj mendja, bravo, re, bravo, ishte super gjetje kike. Nuk është rastësi, domethënë. Për në vazhdim se duhet ta manifestojmë që të prandaj po. Gjithsesi. Unë nuk mendoj që është kështu sepse ne për këtë punë kemi marrë sot doktorin që na shpjegoi nëse me të vërtetë ka metoda, ushqime, produkte, stili jetesës, edhe regjim ushqimor ndoshta, që mund të përcaktojnë në gjinin e fëmijës, djalë apo vajzë. Është e vërtet? Po. Ç'a thonë po? Po tani lekë shumë e hap, po si? Si, si mund të përcaktohet sepse është një ndër gjërat që mund të ketë njerëzit mund të kenë një lloj tronditje që si mundet. Aman se më kurioz se sot nuk kemi qenë ndonjëherë. Se jemi mësuar me shkencën e mashkullit përcakton gjinin. Po pra, tash unë si mjek alternativ nuk edhe të flas shumë për shkencën ose si ginekolog, po si mjek alternativ. Po, po, e mia, sigurisht. Se zhdua të gjelozohen krahu tjetër që pse doktori jep ca formunën, me metodat e mia që e kom aplikuar. Po, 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 për këtë punë kemë marrë ne, po, po, që mos ngatrojmë me ginekolog. Po, sepse kom studiuar shumë për shumë sëmundje, dhe i bjen që të dim pak nga gjitha, dhe kështu që nuk dua të futëm tek specialitetet e tjerve. Po, por, unë si mjek alternativ, do të tregoj ca metoda. Ok, shumë mirë. Po, sepse më përpara, doktor thuaj, për shembull, unë që kam përjetuar shtazani, thuaj që jo po forma e barkut, jo po kjo, dhe ke shumë orek do të hash të thartë ose të kripura e ke kshu, nëse e hash shumë të ëmbla e ke kshu. Jo, po barku më i madh. Domethënë, janë disa nga gjërat që më pas. E pra, jam më pas. Sa përcaktosh para, është çështja. Se si do trajtohet një çift ku përgatitet për një shtazani. Okej, super. Sepse që aty. Po, e fillojmë nga fillimi sepse pastaj të tregojmë edhe gjinin, por ka raste që në analiza në eko dhe gjëra që bëjnë në çiftet e re për të përgatitur për një fëmijë, ka një problem shëndetësor, ka një stres, ka një ngarkesë, ka një gjëndra tiroide, ka një cist në mitër femrat, ka në vezore dhe shkaku është që këtë nuk lindin për këtë problem. Atëherë ne duhet të kurim këtë problem që atë ngele shtazon. Dhe para se të ngele shtazon, para përgatitemi dhe me disa metoda, formula që duam atë gjinin që dëshirojmë. Nëse e duam djalë. Po pra, nëse e duam djalë. Çfarë? Atëherë përveç se ne do të eliminojmë stresin, problemet të sëmundit ose mashkullit ose femrës, pra çiftit, kur ato të bën të gatshëm për të lindur, atëherë duhet të rregojë ca metoda. Në qoftë se për shembull femra bashortja konsumon ushqime vegetariane do të thotë që ajo lind vajz. Ço thua? Po. Pra do të thotë që një femër. Sa shumë pas kam ngrënë një shëllishe dhe po pra. Ua, që ka shumë. Po pra. Femra bashorte pra që konsumojnë për shembull vetëm produktet e detit. Mhm. Po. Pra peshku, karkidhi. Ço ndodh? Të gjitha të mëdha. Pra konsumimi i këtyre nga bashorte nga femra, pra është e sigurt dhe e saktë në një masë po çfarë ndodh? Çfarë shkon çfarë? Urime Romina. Ja, filluan. Urime Romina. Atyre. Ja dole. Është shumë e drejtë, mua më filluan mesazhet në telefon që ua, çfarë thua? Po çfarë ndikon? Çfarë ndikon e pres që po pra, kalciumi, magnezi dhe zinku tek femrat, pa tek femrat, kur para përgatiten për të lindur një fëmijë dhe kjo konsumon pra produktet e detit, do thotë që saktësia më e madhe pra, ose garancia më e madhe është për të lindur një djalë. Pyetje, ne kemi parë, thamë për faktin e... Se do të tregoj për djalë për vajzë. Po prapë, mirë, mirë, qëndrojmë tek djalë një herë. Jo, do të shkoj një sekund tek vajza, tek ana vegetariane. Po, e gjithë. Kemi parë pra që kanë konsumuar edhe mishë, gjatë shtazënisë tyre, po prapë kanë pasur vajzë. Para, para, thotë. Po prapë, do më të para, më falë. Kanë konsumuar mishë, nuk duhet konsumojnë fare mishë, apo si si konsumon? Jo, janë... Apo kush konsumon më së shumë? Janë tipet e njerëzve që nuk duan mishë, nuk konsumojnë, për shumë, nuk duan mishë baktishë, a kupta, duan vetëm produktet detit. Janë disa që vetë organizmi, ose
me dietolog, do të thonë vegetarianët kanë mundësimush të bëjnë vajza, të lindin vajza. Po, sa kohë përpara duhet që të ndjekim të regjim ushqimor? Mjaftojnë 3 muaj. Kur para përgatitet për të lindur, domethënë një shtazani të parë. Po, sa muaj? 3. Po nuk është se vit. Nuk është thjesht edhe dieta e personit, mund të jetë edhe vetë personi që nuk do të ishte e tillë. Por është njeriu që konsumon gjithmonë vegetarianë, domethënë që don vetëm sallata e gjëra. Po vetëm njëri duhet të hajë nga këta gjërash apo të dy do të jenë çifti? Po le të hajë të dy, po vajza pra, ke vajza. Po dishem të thënë gjininë përcakton më. Bashortja un po them që nëse bashortja konsumon pra vegetarianë, ajo pra në gjininë e saj lind vajzë. Gjininë përcakton mashkulli, shkencërisht duhet që mashkulli të ndjekë këtë lloj regjimi ushqimor? Ne i po thotë vajza. Po se s'po e kuptoj pra. Jo, tash un po flas një për vajza, pastaj për bashkull. Nuk ka shkencë këtu po thot, po e hedh shkencën. Un nuk po them, nuk po fol për shkencën, un them metoda që di unë që më kanë treguar kolegët e mi që kanë ardhur nga bota arabe, nga un kam qenë kongres botëror, kam qenë kongres evropian, kemi shkëmbyer përvoja të njëjtë tjetër. Unë kam dhënë shumë formula, më kanë dhënë shumë formula, do thotë që unë po tregoj, nuk thash çfarë thotë. Po tregon eksperiencën edhe përvojën tënde, po patjetër. Pra do thotë që po dalë edhe ke kjo. Nëse për shembull një femër ka marrëdhënie të rregullta me bashortin 3 ditë para periudhës, në përqindje më të lartë ajo lind vajzë. Po. Nëse se çifti kanë marrëdhënie të rregullta njëri me tjetrin. Po. Duhen shumë nuk ka xhelozi mes tyre e tjerë me radhë. Dhe bëjnë marrëdhënie në çdo kohë. Po para 3 ditë para se me të ardhur periudhat, e socionë. Pyetja. Qoftë nuk kanë xhelozi si ishte kjo. Pyetja. Atëherë, po ke garanci më të madhe për një vajzë. Po. Tash i dalim tek për si garantohet për një djalë. Ngrihen, rrihen. Jo. Se i kësha në kuptimin për dashuri, e kështu që është. Atëherë, po. Se marrin direkt ata, më fillon në kritikojnë. Mi më ndakur, do në përndaj erë dhe për të sjerë. Atëherë, në qëftë se duan një mas të konsiderushme për të lindur, për të garantuar një djalë, pra, një djalë. Atëherë, kur bashorti konsumon, pra, dhe thotë, ushqime të rregullta, edhe mish, edhe gjira të tjera, më thonë, i ha të gjitha, edhe në prak të ciklit të femrës, pra, do thotë, është një mas tjetër, thotë, e konsiderur, si më thonë, mbi 70%, 80% garanton për një djalë, garancia më e madhe e këti bashorti, është për të lindur një djalë. Ose kur të dy bëjnë dashuri, pra, bëjnë dashuri, në ambjentet e ngrohta. Dhe dalin, bëjnë dhe dush të ngrohtë, garancia më e madhe e çiftit për të lindur djalë është ky veprim. Atëherë, kanë bërë dashuri në ambient të ngrohtë, të bëjnë dush të ngrohtë. Po, në ambientin të ngrohtë, kur ato kanë dashuri dhe... Po, ta bëjnë në dush të ngrohtë. Dhe kur vajza, kur femra vjen në orgazë më shpejt se sa mardhi, garantohet për një djalë. Wow, për kjo së para ndodhë. Jo ndodhë, sepse janë me statistika tani, ndodhë, sepse... Jo, po them. Po pra, ka plot metoda tjera. Për shembull, në qoftë se bashorti kanë një jetë aktive, pa stresi, pa probleme. Stresi nuk duhet të jetë në të gjitha rastet, edhe për vajzën edhe për djalin. Po, tashti stresi mbijeton ke çdo person, po. Kush më pak, kush më shumë, domethënë sepse para përgatitjes, pra, unë duhet të them se janë përveç se ushqimet, janë dhe gjërat që duhen të konsumojnë kur të para përgatiten për një shtazani, sepse në analiza dalin të çifti dalin të rregullt. Bën një të ka rezultuar vetëm domethënë kanë ardhur për një konsult çfarë të bësh shtek dhe ti çfarë ke na tregoj një po pra ja po tregoj pra do të sepse kanë ardhur nga mund ke bër shumë goca dhe ka dashur një djalë po pra kanë ardhur nga spitalet nga mjekët nga specialistët e kanë marrë mjekime të ndryshme sepse unë nuk dua të përzim tek specialistët edhe për trajtim për të pasur një djalë po jo kanë për një shtazani jo për të pasur një djalë se s'ka mjekim për të pasur një djalë janë metodat që thashu që mund të zbatohen. Qartë, po thjeshtë. Dhe
Përveç se ilaçet që kanë marrë, ilaçet hormonale, unë i kom fare vurizuar, ku më dhënë ilaçet aloe vera që është mbretëresha e bimit kruse në botë. Aloe vera. Qumshi i bletës. Po pra qumshi i bletës, sepse për ka ngelur për diçka të vogël ka ngelur, domethënë që nuk shkon mirë shtazania. Xheli aloe verës. Lëngu xhel aloe verës. Lëngu xhel aloe vera që pihet 3 herë nga 2 lugë xhelle para buke, po. Vaj fare zesh dhe qumshi i bletës. Unë e kom aplikuar. Ndihmojnë për të ngelur shtazan. Ndihmojnë për ngelur shtazan sepse ato kanë pasur probleme me shëndetin, e kanë rikuperuar shëndetin me ilaçet e tjera tek specialistët e tjerë me radhë, kanë marrë dhe ilaçe të tjera hormonale e tjerë me radhë, po prap diçka nuk shkon mirë. Atëherë këtu ka hyrë në mes një miksi tjetër, miksi alternative me ilaçe bimore natyrale pa efekt anësor që e ndihmon çiftin për të mbetur shtazan. Për shembull, përdor një kur, 2 ose 3 muaj me vajin e farazes, 2 herë nga një lugë kafe para buke, mashkullin edhe femrën, të kombinuar me qumshin e bletës nga një pikë mëngjes dhe në darkë para buke, pra në gjuhë, nga një pikë në gjuhë, me qumsh bletë, për esenciale se ka ndonjë, pra duhet ta zgjedh. Unë për shembull kam gjetë tek njerëzit e mi aty ku morëm që e konsumoj për vete, mjaltin ose qumshin e bletës. Merr edhe mjaltin, i hedh edhe ato gjërat brenda. Po, edhe gjëra brenda dhe. Edhe ato qumshin e bletës poshtë gjuhës. Atëherë kurse si ka, pse mund të bëhet ashtu zonë. Ke shumë raste doktorë që të vinë të kërkojnë dua një djalë dhe ai ja ka rezultuar gjithmonë suksesshëm me këto metodat që i ke thënë? Në akoma s'm ka kthy kush një përgjigje negative për një formulë që kam dhënë për djalë. Po. Unë kam dy vajza. Për djalë vin zakonisht më shumë. Po të rëgjë një sekret familjarë. Unë kam dy vajza dhe doja të linda një djalë me bashkëshortet e time në kohën. Mora një formulë të doktora Qelije, Indiri Arqeli Bodi, për djalë. E zbatova formulë. Cila ishte formulë? Cila ishte kjo formulë, po. Edhe po këtë formulë, unë nuk e kam dhënë. Cila është formula? Edhe këtë, po pra, ja, po e të rëgjë. Edhe këtë formulë e kam dhënë të tjerëve, dhe në Kosovë, dhe në Maqedoni, edhe në Gjermani, më kanë morë, pra, shkaton që jetë jo në ti, dhe edhe një i ka rezultuar edhe atyre. Në Durrës është një imam i Durrësit, kishte tre vajza, merr dhe bashkë me bashkëshortin tha, duam që të lindim një djalë, nëse ke mundësi na jep një formulë. Unë atë personin e kishë shëruar nga një sëmundje të lëkurës, kishte mbetur i kënaqur, tha, tash kam besim këtij dhe që është një formulë. Po thash, ato që kam aplikuar për vete, ta jap dhe ty. Dhe më morin telefon pas një viti gjysmë që mesazhi kam dhënë mesazhin në telefon, doktor tha, falë zotit ma dhe ty, dhe për mune dhe unë pas tre vajshë në bërë me djallë. Si e vesh për të digjuar, ku që është kjo formullë? Ne të rëgodhe ne, o burë. Po pra. Romina do të di. Jo, gjithashtu. Edhe Bora. Atëhere pra, nëse do të garantosh për një djallë, po të themë dhe formullë këtu, unë nuk doja ta bëja publikë dhe të bëjë, dhe më thanë, individuale për paciente, po me që se ju ma kërkoni dhe së po ashtu. Atëhere, për të garantuar një shtazani për djalë, duhet të bëhen marrëdhënie bashkëshorti me bashkëshortin, vetëm 3 ditë në muaj, mund të bëjë sa dur, po 3 ditë fekundon në muaj, pra ditën e 5 të hikës e periodave, ditën e 8 të hikës periodet, dhe ditën e 12 të hikës periodet. Pra do të që ka 5 ditë që kanë hikë periodat, me dhe gjoni, ka 5 ditë. Vetëm 3 herë në muaj, apo të mund të bëjë sa dhëtë, pra... Të ditë, të vazhdo, të vazhdo, të dritë. Ti vazhdo, po, të 3 ditë. Duhet pa tjetër këto 3 ditë. Thot italiani një shpreje, ditë e tjera bëjnë djetëro. Atere, këto 3 ditë, thot... Ditë e tjera prejnat e dorës, bë! Me frenat dore. Ore, uli fare dhe... Ose për të garantuar në masa 90%, pra 90%, unë të familime... Në faktën të prejë, thu edhe njëherë ditët që t'im bajë mëndë? Ma pra, e zemë që ikën periodat ka 5 ditë që kanë ikur, femrës 5 ditë. Pra, ditën e 5, të 8 dhe 12. 5, 8, 12. E 5-ta, 2-3 ditë, vazhdo, 3 ditë. Në harkun e një ave, dhe në 3 herë, në harkun e një ave, duhet të tjera. Ditë e tjera, si shtë të optimale në këto 3 ditë? Po, kushtet optimale. Cita të tjenë grot? Pra, ajo ishte formule tjetër për... Pra, jo, e them edhe për këtë formulin që kja, po të kombinojmë bashkë. Jo, është, jo, kjo tjetër. Është tjetër, kjo është formule tjetër. Kjo mjafton që ti jenë vetëm këto 3 ditë të kombinuara. Kjo është një gjashme ma formule tjetër që 3 ditë para se të vinë në ciklit, du të bësh
marrëdhënie bashkëshortit me bashkëshortin dhe të garantosh për një vajzë. Ishte ajo. Po, ndërsa kjo është për këto ditët e caktuara dhe kaq. Kjo ishte për djalë. Por do të tregoj edhe një formulë tjetër. Meshkujt se që ku nga tërën ditët prende në eftë të formulët. Do të japë, ne këtu jemi do të akumi. Meshkullet kanë ndrimin e gjakut çdo 4 vjetë, femrët e kanë çdo 3 vjetë. Pra në qiftë si një qiftë, rezulton për shembull djali 25 vjeç dhe femra 24 vjeç, garancia më e madhe për të lindur gjinin është për mashku, për djali. Sepse i bien djalit sa të ketë mbaruar 4 vjeç, logaritë çdo 4 vjet 24 vjeç do të jetë. Kur hyn 25 vjet, pra është viti i parë i ndrimit të gjakut për të dhe ka të garantuar thotë në mas të konsiderueshme për të lindur djalë. Si, o, gos lindëm. Pra, me dëgjom dhe njërë, një mashkull që është 25 vjeç, e zëjmë. Është me një bashkëshorte që është 24 vjeç. Pra, do të që i bie ndrimi i gjakut të mashkullit dhe garancia më e madhe për të bërë mashkull, djalë, është kjo, kur qifti është 25 djalë dhe 24 femra. Pra, që i bie... Sepse ty nuk të bie ndrimi i gjakut, po i bie aty. Dhe me ndrimin e gjakut të mashkullit, të djalit, bashkëshortit, i bien garanci më e madhe. Pyetje tani, po ato pas të 30-tave, se ndryshon gjaku i atij. Po pra, llogaritë pra. Llogaritet bën? Unë bëra një llogari, do të thon 25 me 24, pastaj llogaritë 24 me 27 që i bie femrës, mashkulli i bie 28 e tjerë me radhë. Aha. Që unë vitin tjetër mbi fiks, domethënë 29. Ka matematika, ka laps. Po pra, po të kështë marrë dhe një kështë. Po mi, do t'i bëjnë... Do t'a ndikë, do t'a kemi në YouTube, lasë e lirë. Unë të sola një shemull, po ka shumë shemull dhe... Po, unë të bëra një pyëti, po shumë, atë kanë ardhë të me të vërtet qifte që kanë bërë disa vajzat dhe kanë dashur djallë, ose kanë bërë disa djem? Jo, pra jo, sa, do e numrin. Ka ardhë një familje nga... Po pra, me ka është djem, dhe ka bërë vajzë pas ka është djem. Po pra, me kanë ardhur nga Kosova, me kanë ardhur nga Gjermania, nga Holanda, nga Belgjika, dhe nga Durës. Se mu t'ke qëlluar rada me bë... Nuk i dija, ka qëlluar rada, unë dhe është formulën, dhe ato më këtër mesaj që lindëm djallë. Të gjithë tot kanë qërës të pozitive. Këto vë, unë të marrë asë një mesaj që tjetë në gajtë. Jo, aty nuk ka të bëjnë më mosha ke kjo formula që thash. Ke kjo formula që thash, nuk ka të bëjnë mosha dhe ndërimi i gjakut. Është një formule veçanë për të garantuar sepse i ndjerë Arçeli Boti ma dha atë këtë formulë në atë kohë që unë kishe. Në çfarë moshe mund të funksionoj kjo formulë, sepse fillon pastaj duke ikur sa më shumë vite. Po, formulat mund të bjerë rendimenti. Dhe në moshën 23 vjeç. 23? Për femrat. Për femrat. Po, dhe në moshën 23 vjeç. Për femrat. Po, mi më meshe 87 pastaj. Kreve. Dhe ndërko, pastaj kemi ishur stresin, kemi munduar që tjetojmë normalisht në ditë që mund të hamë së të duam, se pas të gjinin e kemi të përsaktuar, le temi. Po të shi, më të thashtë të formulat që ishën në tu, se ka shumë formulat pa fund, por unë duat të ruaj dhe ditë diqka dhe për pacientës, sepse kur vinë në klinike, duen dhe ato individualet. Pa tjetër, sigurisht, se kanë ndajnë eksperiencët. Po prak, ndajnë eksperiencët, pas taj... Ti e që është problemi në pas eksperiencët e diqka sepse unë të për para këmë gazetar dhe jo pacient dhe unë do t'i pjusë për gjërat e tjera dhe më dhënë sa është mashkulli, sa është femra si mëshatar. Dhe ne më vonë do kalën në publicitet dhe do të pjusë. Po dhe qëfar problemi kanë me shëndetin. Po që ty mund të të themi edhe në Instagram dhe Facebook të isë një damë. Po pra, atëhere, se shpesh më kërkë njërzit, isha dhe në iftuar të shtetëm Kosove, gjithmonë. Gjithandejet. Po, edhe duan të din njërzit, adresën ti, unë kam një klinik që në Tiranës, edhe Facebook, Instagram, me gjenë, Hysni Dankshi, nëse kanë nevojë dhe kaqë. Dhe je shumë aktiv të këthejmë përgjigje dire. Ta shti... Ka nevojë në përgjigje. Se këshu jam Gjermani i prejrë dhe dua që edhe me pacientet dhe me mishë të shokë, të këthejmë përgjigje në kone duër, sepse aj që ka një halë, do të që e do në përgjigje, nuk e do nese, e pas nese, po e do të qasje dhe unë. Unë nuk përtoj... Sa shpet ka i kur koa këtë pjesë të emisionit, dhe ne nuk e kuptuam... Po ishën sa gjërat bukra që... E ishën, vërtet, po. Shumë të bukra. Edhe interesante të pa digjuar në përpara, unë të ishe digjuar kur. U të thash, është mjek alternativë dhe jo e gjinokolog. Pa tjetër, pa tjetër. Mjek alternativë, këtë që di, unë e thash edhe... Kam dhe shumë gjëra për thënë. Ti faleminderit që i nda dhe nuk i mban sekrete dhe me shikuesit, se kemi gjithë nevojë për ndonjë informacion. Dua shumë për zëvërsisht. Faleminderit. Dhe kam krejtësi kur vjen tek ju, sepse unë ndihem shumë mirë si në shtëpinë time. O, faleminderit shumë. Faleminderit e vlerësojmë shumë. Tani me patjetër do të ikim në publicitet se kemi sa të ke për të bërë. Ne kemi koha, kthehemi pas pak. Edhe do të kthehemi pas pak, flasim për gjëra të tjera.